Vetëm diçka për të qëndruar tek reagimet e disa prej ish futbollistëve të shquar të kontarës, të cilët i vlerësoj shumë dhe nuk do të komentoj, po themi, as qëndrimet e tyre, secili ka opinionin e vet. Vetëm se shpeshherë më duket e egzageruar kjo thirrje në masë, jo vetëm me lojtarëve të kontarës, por edhe figurave të tjera publike që të mbështesim kontarën. Por kush nuk e mbështet kontarën? Pra kjo dhe këtë mund të kuptoj, gjithsesi kuptoj. Ka ndonjë shqiptar, i bir nëne në që i thot vetes shqiptar dhe që nuk e do kontarën e vet? Më rezulton. Këta që e kritikojnë se pastaj këtë kritikën e quajnë sharje. Nuk është sharje, kritika më. Pra po. Se nuk është marrë parasysh asnjëherë kritika në disa raste, kemi vazhduar me këtë ritëm dhe tani shkuam në këtë gjendje ku jemi. Se po të kishe pasi lloj reflektimi, do ishte ndryshuar diçka. Kështu që kjo pjesa që ca e duan shumë dhe ca të tjerë që e kritikojnë nuk e dashkan, është kot. Kjo është kot. Kjo është shumë brevizhe tek për trukimet, bëhet më shumë armiqësi se miq. Të gjithë merreshme ne që pse ftisë, kur u dënuan, nuk pati kaq reagime nga asnjë futbollist, asnjë figurë asgjëra. Po shteti morë ministrat e gjëra si reagonte, që nga sipër deri gjithë futbollistët çfarë ndjenin atë momentin që nuk dënuan. Po ju vetëm tani, kjo humbi me Izraelin, sa humbi kemi ne? Kemi një vit pa fituar. Ata duhet dinin rregullisht, ta mbështesin apo po si ta mbështesin? Ka kanë një vit pa fituar. Që me mbështesin, po kur mbështetja nuk shoqërohet paralel dhe për golin e Zimit keni bërë ju futbollit shqiptar me ato diskutimet për tru, për ato pseudo trukimet e Korçës. Bër dëm? Po. Se sa i pseudo trukimi i Korçës, për cilën është dënuar Korça, ka dëmtuar vetëm kompanitë e basteve për të cilat mua as nuk më ndjen fare. Dhe Korça ka dëmtuar të gjitha. Çfarë halli ka këtu me kompanitë? Janë një virus për sport. Çfarë bëti ata? Jo. Çfarë sikleti kemi me komunitetin e Basteve, sa kanë humbur? Jo, un nuk kam as sikletë kanë humbur. Si sa kanë humbur futbollin shqiptar? Un nuk kam as siklet. Ne jemi në Korçë. Un kam parë ndeshjet e Champions League-s, ku Dinamo Zagrebi qose zgaboi, ka hap portën Lionit. Edhe? Dhe ka ngërë në 6 gola. Edhe u dënua. Edhe nuk ka qarë kopë një rrimë, se një dora jakë në kranë të të rrifi më rrashë. Dhe tani kur, do të rrimë të shojnë në nërbeun, që fiton 3-2, apo hun 4-3, neshe ku është kualifikimi është imbyllur, unë diskutoj ka qarë.